Bismillahi Rahmani Rahim. Të nderuar, të pranishëm, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi Teala u Berekatu. Aleikum Salam. Së pari ju falenderoj për mundësinë që më dhatë për t'jeni pranishëm mes jush. Ndihem shumë i nderuar që sot jam këtu për të përkujtuar veprën e mësuesit, patriotit dhe intelektualit Zotni Muharrem Blakçori. Ky takim ka një vlerë të madhe sepse po i dedikohet shqiptimit të fjalës së Zotit, Kuranit fisnik. Kurani është një libër që e nderon këdo ku ai është i pranishëm. Kurani i zbriti të dërguarit Muhammed alayhi salatu wasalam dhe e bëri atë më të nderuarin e të dërguarve. Zbriti në muajin e Begat të Ramazanit dhe e bëri atë më të nderuarin e muajve, ka zbritur në natën e kadrit, e cila pa dyshim është nata më e begat, nata e vlerave të mëdha. Ndaj dhe begatia e Kuranit shoqëron këdo që e vlerëson atë, e nderon çdo takim ku kryefjala e tij është Kurani, kështu kam bindjen se ky takim i nderon dhe organizatorët, pikërisht Bashkësinë Islame të Kosovës me në krye drejtuesit e saj, Allahu ja shpërbleft. Nderuar pranishëm, në këtë fjalë përshëndetse si mufti i qytetit Kavajës, qytetit ku mësues Muharremi ushtroi aktivitetin e tij patriotik, por edhe si mësues pra në mësimdhënie, qytetit ku nisi dhe përfundoi shqiptimin e Kuranit në gjuhë pra fisnik, duhet ndaj me ju vlerësimin dhe nderimin që qyteti Kavajës ka për personalitetin e këtij patrioti, jo vetëm kaq, por edhe për pasardhësit e tij. Bashkia e qytetit Kavajës e ka nderuar intelektualin Muharrem Blakçori me titullin Mirënjohja e qytetit, ndërsa institucionet arsimore të shtetit shqiptar me titullin Mësues i Merituar. Edhe pse i ardhur nga një tjetër trevë e kombit shqiptar, mësues Muharremi ndërtoi aty jetën dhe veprën e tij. Ai shërbeu me devocion mësimdhënie dhe janë me mijëra nxënësit që mësuan prej tij dhe më pas do t'i shërbenin vendit në profesione të ndryshme. Në vitet e fundit të jetës së tij, duke parë rrezikun që po i kanose shqiptarëve nga regjimi komunist, që ishte ndalimi i predikimit të besimit dhe konsiderimi i fesë si opium për popullin, mësues Muharremi u angazhua seriozisht në shqiptimin e Kuranit fisnik, të cilin do ta përfundonte në të njëjtin vit që regjimi famkeq vendosi mbylljen e institucioneve të kultit, pra mos lejimin e praktikimit të besimit. Interesant. Zoti thot në Kur'an, yuridune an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Ata, jo besimtarët, duan që ta shuajnë dritën e Zotit me veprimet e tyre. Por se Allahu do ta plotësojë dritën e tij edhe nëse atyre nuk i pëlqen një gjë e tillë. Dhe ja, ata të cilët e ndaluan mësimin e Kur'anit, i ndaluan besimtarët të praktikonin besimin e tyre. Sot nuk ndodhen më, kanë ndruar jetë me mëkatin e tyre, me turpin e tyre, ndërsa vepra e mësues Muharremit përkujtohet sot në kryeqytetin e Kosovës, në selinë e Bashkisë Islame të Kosovës. Kjo është mirësi e të madhit Zot dhe është diçka aktuale që ne e prekim versetin kuranor që e cilësuam pak më sipër. Me këtë vepër mësues Muharremi krahas edukatës, dashurisë për atë dheun, i la trashëgimi pas ardhësve të tij, dhe me këtë që po organizojmë sot, jo vetëm Kur'anin në shqip si një amanet që ky libër duhet lexuar dhe kuptuar nga të gjithë. E ku ka shërbim më madhor se t'u japësh familjarëve të tu, bashkombësve të tu, mundësinë për të lexuar dhe kuptuar librin e Zotit. Mësues Muharremi ka lënë pas ardhës të nderuar dhe të vlerësuar në qytetin tonë.
Ata tashmë vazhdojnë gjurmët e paraardhësit të tyre, duke e njohur dhe adhuruar Zotin e gjithësisë, duke u shërbyer njerëzve në mësimdhënie si mësues dhe profesor në universitete. Mjek, inxhiniera, ekonomistë të tjerë, brenda dhe jashtë vendit, shumë prej tyre janë praktikantë të rregullt të besimit islam dhe kontribues për familjet në nevojë. Vepra këto që konsiderohen si sadaka rrjedhëse për këtë besimtar të urtë dhe të mençur. Për vlerën e veprës së tij do të flasin më shumë dhe studiuesit e pranishëm. Por e lutë Zotin e madhruar që për këtë dert që ai ka pasur për fjalën e Zotit dhe për kontributin që ai ka dhënë të vlerësohet te Zoti bujar dhe mëshirëplot. E lutë Zotin që ta shpërblejë mirësitë e tij, t'ia ruaj pasardhësit e tij e t'ia bëj dashurinë që ai ka pasur për Kur'anin fisnik ndërmjetësim për të ditën ku çdo kujt i vlejnë vetëm veprat e mira. Allahu ja shpërblef gjithë me të mira dhe Zotin a bashkof në gjenet, si që jemi këtu në këtë vend. Amen. Esselamu alaikum, rahmetullahi, o barakatuh.